Legislatura e 5 të kuvendit të Kosovës nuk arriti të miratoj demarkacionin e kufirit me malin e zi, gjë e cila ishte edhe parakusht për liberalizim të vizave. Mirë po miku i mathi Kosovës, William Walker, Thot se bashkësia ndërkomtare duhet i kushtoj më shumë vëmendje kufirit Kosovë-Serbi, se sa ati me malin e zi. A i ka thënë se për qështjet e demarkacionit u dhe heqësit politik duhet ta dëgjojnë zërin e qytetarve, e jo të bashkësis ndërkomtare. Bashkësia ndërkomtare nuk dëshiron ndryshim të kufive dhe kjo është gjë e mirë, por atëherë do të dëshiroja që ata ti kushtojnë më shumë vëmendje kufirit në mes të Serbis dhe Kosovës në vend të kufirit me malin Unë nuk e kam studuar problemin e kufirit, se kush ka të drejt kush jo, por për mendimin tim kjo duhet e jetë vendimi popullit të Kosovës dhe u dhe politik duhet të adëgjojnë zërin e popullit e jo të bashkësis në tërkomtare, ka thënë Walker. Dërsa për liberalizimin e vizave, a i ka thënë se fakti që Kosovarat ende duhet të marin viza për të udhëtuar jashtë vendit, është të gjë e pakuptimt. Walker ka folur edhe për klasën politike në vend, duku u shprejur i shgënyuar me rezultatet e kjeverisjes në Kosovë, që nga shpallja e pavarsis për munges të këti progresi. A je fajson klasën politike që ka qeverisur me vendin, si dhe bashkësin dërkomtare, ndërsa popullin e Kosovës nuk e bën fajtor për këtë ngecje, pasi që si që thota i, njërëzit në Kosovë janë punëtor dhe ndërmarës dhe janë të gatshëm që të punojnë për të mirën e vendit, por që për arsyet të ndryshme kjo u pa mundësohet.